Kosova mund të tërhiqet nga dialogu teknik nëse pala serbe nuk zbaton marveshjet, por vendimi Prishtinës për të ndërprer dialogun me palen serbe do të varet kretësisht nga këshillat që do t'jabin zyrtarët e bëjes dhe ata të shteteve të bashkuarat e Amerikës. Këtë paralemrim për mundësin e largimit të Kosovës nga bisedimet me Beogradin e ka bërë shefja e delegacionit të Kosovës në dialogun me serbine dita Tahiri. Zëvëndës Kryeministria ka thëmë për gazetën Express, Se qeveria e Kosovës është e përgatitur për të vepruar edhe nëse pala serbe vazhdon të mos jetë konstruktive në dialog. Shefja e delegacionit të Kosovës është kundër shdo diskutimi për qështjene veriu dhe pikave doganore. Nërse i ka quajtur demagogji deklaratat e Borko Stefanovicit se Serbia po bisedon me ndërkomtarët për dy pikat doganore të Kosovës. Faktori ndërkomtar vazhdimisht e ka refuzuar kërkesën e Serbis për të imponuar qështjene pikave doganore në dialog, ka deklaruar zonja Tahiri, e cila më herët kishte parashikuar inisjen e bisedimeve gjatë muajt nëntor.